ka po shumë. E kundërta, nëse dikush ka prit që mund mja zonë nisme në ditën e fundit, që ka posë të zëra, hajtë se këta e në tu dhe nesër shkojmë zgjedhje. U përshparë si shantash, që nuk kalohet pragu. Nëse ka pas. Nëse ka pas, edhe nga opinioni publik, edhe nga analist, nëse kanë mendu dikush, që në ditën e fundit, nisma nesër mund mësë me shkuë, mund mësë me një parlamente, se kështë që apos lëlloj teori, edhe ka me uzot dita. Ne e kena ndi. Nuk keni dashur ju t'jazën një ditën kurtit për kurti ju. Ne e kena ndje këto. Edhe ta shtregëm të i ciloj flenë ma shumë. Ne me 3 deputet, po shkojmë zgjedhje, natyrisht nisme që kënë vena me shku zgjedhje. Tas një dile. E dini ju, e kanë ditur edhe të tjerë. Kom thonë, edhe thonë se kam sheftë. Edhe kuta që nisma ka thonë, na nuk kena me mundu që me ndorën të mos më provoku zgjedhjet. Kështë e këmë thonë dhe kolegëve të opozitarë. Nëse ka mundësi nësi provokoj zgjedhjet. Me shku, dominal, pra ndaj ka bo, këtë angazhim. Ora, kanë provuar ta përdorin këtë si shantash dajosh? Amo, në një ndjenjen, se dikush po mendojnë që mund me nazot ditën e fundit e kemi pas. Që u kriju këtë situatë. Po këndosh mi thoni që, jo vese se nazot ditën kërkush. Po shkoj zgjedhje, po gale madhe. Janë do gjëra më të vlefshme. Gale madhe. Po janë do gjëra më të vlefshme. Ato duhet me di që në qëndrimet, unë jam motin politik. Ne jemi njerëz pjekur, kemi qëndrimet pjekura. Qëndrimet politike nuk i marrëm atë, ndërtohen nga gadale. Me shumë kujdes. Kështu është një situatë? Mu mi të rësa vish një gjë. 8 muaj. Gjatë vikendit? 8 muaj. Unë ndina mirë që subjekti nisma, krye me mua, me kretat, me 2 deputetet dhe kryesin, kemi luajtur një rol, një zot arsyes e racional. Jemi munduar. Këtë që ka mund. Bili për teja sa që ne në takon e kemi përgjësi. Me mesazhe e me qëndrime. Jemi kanë të kujdesëm në gjumë. Në kanë shahë, në kanë fy. Si cili kush a që për para, varësisht nga cili kamp, e nga cili kanë vështrim të shkallët e parlamentit, kush këtë qaj ka orë në gojë kanë folë. Se këtu, letëm me më shutë voglit. Po, se qështuar, në shqiptarët jem qëto. Voglit më shëni. Ati të modhe shka pak, ati në diqish me ne lepe. Po e kemi kaluar, me dinitet. Besuat se kur t'i shikon t'ju thej në ditën e fundit? Unë se di, ndjenje, po thamë, dikush, nëse ka menduar dikush, i për ka pas edhe nga partitë opozitare, individ, ka pas edhe nga analizë që ka menduar. Me të drejtë që në është atë ditën e fundit, dhe me s'kanë ku shkojnë qyshma, s'kanë ku shkojnë Kosovën e Lirë, po s'kanë parlament, po punë e madhe. Po unë, po vi me dinitet në përfund t'i procesi. Kjo për më më rëndësish, se 8 muaj, unë nuk marrë pjesë në një garë të përloqër, të goditjeve. Jam munduar për 8 muaj, t'jem një zonë racional. E më thonë, o djemë, na duhet një institucionet, na duhet një gjumë tjetër, na duhet një kulturë tjetër, na duhet bashkëbisedimi, na duhet me bashku e me bisedu, e me ndërtu institucionet. Në duhet me pas kujdes që ka fletë se ta një hu partnerin. Duhet me pas kujdes që shetë rajndojnë partnerin se nuk e kimo partner. Duhet me pas kujdes se mbi në këtyne lora në kush kuna për Alshën, është Kosova. 9 muaj, ju e dini se sa ka humë Kosova për këto 9 muaj, e sa kena me hu për çfarë rreziku jemi sot. Ne rrezikojmë, mos me qenë me president, ne rrezikojmë, s'kem kryeministër, ne rrezikojmë, e unë jam i bindur, si jurist, që këtu është ka aboditash antikushtetuese. Ju vazhdoni ta vlerësoni se është antikushtetuese, edhe kjo përbërja kuvendit pra. Unë jam i bindur, më falni, para jush e keni njëri që ka qenë në Vjenë, dhe unë kom marrë pjesë në qëtë dërtim. Në që pjesë e negociatër. Po, dhe unë jam i bindur, që aje që ka ndodhë në parlament, është shkelje kushtetutës. Në fund, dyshimit e mija këtu, gjykata flet. Ajo është autoriteti që e evoluos, a është apo s'është. Një landë është atje. Po këta kemi shkuar. Kemi vazhduar këtu ku jemi. Kretë që kjo, që kanë ka interesuar? Për 8 muaj, kanë dashë më ngrej e më mba tifo të grupit të se grupit tjetër. S'kam pranuar. Kanë dashë më thonë, më përdor, kundër dikoj, më tentu ndaj di tjetëri. S'kam pranuar. S'kam pranuar. E kom pa votusin. E kom pa Kosovën, e kom pas nevojnë për me bojnë institucionet. S'kam pranuar në asnjë variant. Kam ruajtur komunikimin e bashkëbisedimit me të gjithë.
Jam munduar të injoroj e të mos ndëgjoj fyrit, goditit e pa drejta. Edhe jarë, le të goditet një parti e vogël. Ne edhe kemi infrastrukturët vogël, edhe logistikët vogël, edhe letë është si pa dhim që ti më shaj që ti të voglit, se s'na vynë gjë. Amo, ata kanë harruar një gjë. Politika nuk është vetëm numra. Aq ma tepër nuk është numra, një dhe një bëjnë dy. Me numra shpjegoj zoti Kurti, 3 deputet, 4 poste. Amon, politikon një matematik tjetër, që po ja thamë. Ngani. Spari, ato dy partijin kanë marrë vot në Albin Kurtin. Guxo dhe alternativë. Hajde dalim edhe garojmë bashkë e ta shohim kush je.